Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili ka vënë pa problemet me korrupsionin e sundimin e ligjit në Kosovë, pritet të ballafaçoj pozitën e opozitën të enjtën në kuvendin e Kosovës. Kështu vendosën dy boshtet politike në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Me 2 maj, ku do të diskutohet, fillimisht për është një debat që ka ftuar opozita në lidhje me raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, dhe i cili pastaj pasohet nga votimet të rëndësishme të marrëveshjeve ndërkombëtare. Nga dy partitë më të mëdha opozitare në vend u tha se raportet e besueshme ndërkombëtare e kanë goditur Kosovën, derisa akuzuan ekzekutivin se ka dështuar ta luftojë korrupsionin. Janë dy raporte ndërkombëtare kredibile, të cilat e kanë goditur qeverinë e Republikës së Kosovës, e kanë goditur Kosovën, është raporti i Dashit dhe raporti Freedom House, që flasin për një qeveri të korruptuar, për një qeveri e cila gjatë gjithë kohës atakon institucionet e drejtësisë, për sulmet pareshtura ndaj gazetarëve, për dhunë në familje dhe për mungesë të kredibilitetit dhe të legitimitetit të kësaj qeverie për të ndërmarrë masa. Në javën e fundit ne kemi pas dy raporte, raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit dhe raportin e Freedom House, që janë dy raporte të pavarura ndërkombëtare, të cilat nxjerrin një qeveri të dështuar dhe qeverisje të dështuara. Në këtë javë, ne do të flasim për raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, ndërsa javën pasuese, apo seancën pasuese, do të fokusohemi në një debat parlamentar lidhur me punën tre-vjeçare të qeverisë Kurti. Nga kë kërkuan nga kryeministri Kurti që të paraqitet në kuvend e të përballet me ta rreth qeverisjes tre-vjeçare. Presim dhe kërkojmë që kryeministri të jap llogari me 22 mars të këti viti, pra po bën gati 1 muaj e 10 ditë, ne kemë pas një kërkes për të u balafashu opozita, Aleansa për Armin e Kosovës, me kërkesën tonë me mocion për mbajtësuar për shkarkimin e qeverisë. Pas mbledhjes së kryesisë, opozita kërkoi po ashtu nga ekzekutivi që t'i jap epilog procesit të antarësimit të Kosovës në Këshill të Evropës.